Ulëza vjen të jetë destinacioni kryesor në qarkun Dibër sa I përket turizmit ditor, për shkak të bukurisë natyrore që ka, por edhe të distancës së shkurtër me kryeqytetin, kjo qytetë pret çdo ditë vizitor. Ndonse është mesjavë në qytetin e Ulëzës, si turistë ishin disa të rinj të ardhur nga Tirana, por edhe të tjerë që janë në emigrim. Mir Demaliaj është me origjinë nga Tropoja, por jeton në Angli. Ai ka ardhur në Ulëz me miqtë e tij që jetojnë në Mbretërinë e Bashkuar, por pamja, mikpritja e ushqimi e kanë lënë të befasuar. Një raport që vinë Ulëz, rrugët e migrimit a kanë përplasë me disa çuna nga Ulëza, edhe ata ishin synimi që na të vim ta vizitojmë këtë mrekulli, është vërtet fantastike. Ushqimet këtu janë çdo gjë bio, sidomos peshki I liçenit që ishte fantastik. Unë do vi prapë këtu, do të jetë një vend I rekomanduar nga ana ime. Shumë I bukur, fantastike. Edhe koha, temperatura, jashtëzakonisht ngrohtë. Lare liçen, ujti shumë I ngrohtë, I pastër, fantastik, fantastik. Shumë I mirë. Shkëlzeni është një tjetër vizitor që jeton në Tiranë, por edhe për të është hera e parë që vjen në Ulëz. Edhe për të ka qenë një befasi ajo çfarë ka gjetur në Ulëz. Shkëlzeni thotë se do t'ju sugjerojë edhe miqve të tij ta vizitojnë këtë qytet. Është hera parë që vi këtu. Më vërtet ashtu siç më ishte sugjeruar, siç më ishte treguar nga miq që kena marrë rekomandimin për të ardhur dhe që kena ardhur sot në grup shoqëror. Jemi kënaqur me vendin, me pamjen, panoramën e bukur që ka. Ushqimi shumë mirë këtu, pavarësisht se është hera parë që vi. Jena nga veriu Shqipërisë, jetoj në Tiranë dhe çaj bukur. Jo, ja vlen, po nuk do të lënë pa vizitu. Më thonë një vend tillë, do të vizitash pa tjetër. Por pandemia ka dhënë efektet e saj edhe në turizmin ditor në Ulëz. Lek Beqiri, menaxher në një nga restorantet e zonës, thotë se megjithse fundjava është plot nga vizitorët vendas, mungojnë të huajt që vitin e kaluar ishin të shumtë në numër. Po gjatë javës ka një ndryshim. Ka një rënje kurse fundjavat është më I frekuentuar. Duke vlerësuar edhe shërbimin, ushqimet që janë cilësore dhe bio nga zona. Vizitorët vinë nga gjithë Shqipëria, nga Tirana, nga Durrësi, nga Lezhë, nga Mati, nga Dibra, nga Shkodra, pa edhe të huaj pa tjetër, ka pa të huaj si vjetë I qikë ma. Ne turistat huaj kemi pas shumë vitet tjera, kurse si vjetë ka I qikë rënje për shkak të pandemisë. Qyteza e Ulëzës ndodhet vetëm 70 km nga Tirana dhe vetëm 13 km nga rruga e Kombit në Skuraj.